Esselamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Të dashtun dhe të shtrejtë vëllezër dhe motra të pranishme. Në fakt, kjo është një mramje shumë e veçantë për mua. Edhe po i thoja edhe të dashtunit teologut Lavdërim Hamja, që e kam menu për disa ditë me radhë se çfarë do të flas në këtë mramje, që kur doktor Feridi pati mirësinë me më ftu. Edhe unë e dija shumë mirë se do të isha përpara disa vëllezërve dhe motrave, si të isha përpara një provimi jo të lehtë. Pastaj mendova edhe rreshtova disa fjalë dhe disa pika të cilat duhet t'i vendos përpara duarve tuaja, duke u mbështet tek ajo çfarë doktor Feridi ka kërku prej meje, me fol rreth dritës që nuk shuhet, edhe me hedh dritë rreth disa zhvillimeve të para nëntëdhjetës, 16 nëntorit edhe këtij realiteti me të cilin ne përballemi çdo ditë. Dhe meqenëse gjatë këtyre ditëve në qytetin e Shkodrës ka ardhur për vizitë një prej mësuesve edukatorë të mi dhe të shumë prej teologëve që kanë studiuar në Fakultetin e Thirrjes Islame në Damask, profesor doktor Ibrahim Matar. Dhe meqenëse profesori edhe pse i ka kalu të 80-tat, ka një memorie fantastike dhe është një njeri që lexon pa fund. Dhe meqenëse profesori i nis ligjëratat e tij me tregimet, thashë po e huazoj një prej tregimeve me të cilat ai na tërhoqi vëmendjen drejt një mësimi shumë të madh para disa ditëve. Edhe tha, sikurse edhe e gjeta të shkruar pak më vonë, se kryeministri i hershëm i Britanisë së Madhe, Churchill, mblodhi një ditë ministrat e tij, edhe kërkoi nga një prej punonjësve që të sillte një një gjel. Dhe e lëshoi në mesin e asaj lulishte ku po qëndronin. Dhe tha, ai që e kap atë gjel është i tij. Edhe njerëzit u ngritën edhe vrapun pas e, e, gjelit, ai shkonte ato mbas tij djathtas majtas dhe pa asnjë lloj rezultati myfti i dashtun. Pastaj bani me shenjë dhe tha, hidhni dhe një gjel të dytë. Edhe e hodhën atë. Dhe ndodhi diçka e çuditshme. Dy gjelat filluan të hahen me njëri tjetrin. Dhe ky u ngrit dhe kapi njërin prej tyne. Dhe tha, kjo është politika. Unë po kthehem aty ku në fakt duhet të nisim çdo herë, edhe me çfarë duhet të nisim çdo herë, mexhliset tona dhe takimet tona, një ajet prej ajeteve të Kur'anit famëlartë. Ku Allahu subhanahu wa taala urdhënon të thotë: "Wa kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Inna al-batila kana zahuqa." Thuaj, erdhi el-haq, e vërteta. Wa zahaqa al-batil. Domethënë u shu, u, u, u çrrënjos, u zhduk e pavërteta ose e kota. Edhe subhanallah, sikurse thonë edhe mufesirët e Kur'anit, mund të kishte thënë innal batila kana zahiqan. Domethënë shuhet edhe të prishet zahuqan. Një formë hiperbole. Domethënë nuk ka gjasa që e pavërteta dhe e kota të triumfojë përballë të vërtetës. Po edhe nëse kalojnë 23 vite, edhe nëse kalojnë 23 vite. Edhe nëse ka 23 vite ateizëm, edhe nëse ka 23 vite ateizëm. Po të shihni dokumentarin apo filmin, ato pjesë të filmit ku është regjistru turma e madhe e njerëzve pas atyne 23 viteve, se si largohen nga qyteti i Shkodrës dhe vijnë në kamë. Bri Kalasë Rozafa. Ata që kanë ardhur në Shkodër apo janë nga Shkodra e dinë se sa e lodhshme është me ardhë nga zemra e qytetit me shku në kamë deri te Kalaja. Sidomos tash jemi ba demela. Edhe kemi mjete edhe nuk begenisim me ba as 10 hapa. Hm? Imagjino para sa e sa vitesh, para 35 vitesh. Dhe turma e turma pa fund. Dhe të duket sikur ti, duke pa ato turma që vijnë drejt asaj që ka ngel nga xhamia e plumbit, Të duket sikur po lexon apo po sheh me sy myll përkthimin apo vërtetimin e ajetit kuranor wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Turma, turma që shkojnë pas kujt? Edhe për çfarë? Shkojnë për të nigju një hoxhë. Dhe sa prej tyne ju ka kalu kohë, vite, dekada dhe nuk kanë pa një hoxhë me çallmë me xhybe. Dhe. I fundit apo ndër ata pak nxënës të hoxhallarëve të vjetër të Shkodrës që ka ngel gjallë dhe i ka shpëtu burgjeve të komunizmit është Hafiz Sabri Koçi rahmet pastë, i cili del edhe ka një fjalë shumë të madhe përpara turmës së pallogaritur të njerëzve. Edhe thotë Vllazën dhe motra, musliman, katolik, ortodoks. Edhe vazhdon fjala e Hafizit. Dhe unë të nalem. Nalem edhe përpiqem me e sjell Hafiz Sabri Koçin në të sotmen. Dhe përpiqem, prof i dashtun, me e pa Hafiz Sabri Koçin në një tribunë bri xhamisë së, së Plumbit, sot. Pasi ajo ka shku në vendin e duhur, duke majt një fjalim, përpara asaj turme të madhe njerëzish. Edhe pse gati gati e kam një bindje se ajo turmë nuk mund t'i përsëritet ma Hafiz Sabri Koçit edhe po të ishte në mesin tonë. Por që gjithsesi, edhe mos lejoj që të hapim dyert e shejtanit pa nevojë, e gjej sot Hafizin duke thanë kështu, duke na u drejtuar të gjithëve nga mimberi i xhamisë së Plumbit, vllazën dhe motra, edhe mes kllapave, duhet dal paksa nga formimi im, edhe jam në dilemë, a t'i përmendi disa emërtesa apo jo, por do t'i përmend. Ai që do të ma marrë për shumë, i qoftë hallall, e kush do të mirëkuptojë, e falenderoj me zemër. Vllazën dhe motra, sufi, selefi, medhhebi, jo medhhebi, ça jeni e ça s'jeni. Hel fikum min, min rexhulin reshid, kështu e përfytyroj duke thanë. Sot pas 35 viteve. Domethanë, a ka kuptim që pas 35 viteve të një aktiviteti në liri, në liri, të gjesh që bashkësia muslimane e shqiptarëve përpëlitet në këto ujëra që përpëlitet sot. Ku ka ma shumë emërtesa grupesh e sektesh e po them tarikatesh si emërtesë, jo si si thelb, se sa me menu, me u ul edhe me thanë, ore, ne kush jemi, edhe ku po shkojmë. Edhe duket se ajeti kuranor, kullu hizbin bima ledejhim ferihun, duket sikur tingëllon në një mënyrë që na tërheq vëmendjen. Kjo nuk është rruga e jonë. Dhe kjo nuk duhet të jetë rruga e jonë. Dhe në këto 35 vite ose pas këtyne 35 viteve, është shumë e thjeshtë me ardhë me ju tregu ju histori të shkuara. Dhe me ju tregu disa prej kujtimeve edhe të mia personale. Me ju sjell në vëmendje edhe disa rrëfime të të shkuarve, që janë plot emocione dhe jam i bindur se shumëkush prej jush edhe mund të lotojë. Mirëpo, ne ku jemi, o vlla? Ne ku jemi sot? Ne sot nuk kemi një bashkësi muslimane me e majtë kryt nalt. Dhe kur them bashkësi muslimane, domethanë elementi musliman i vendit. Dhe jo institucioni në vetvete. Dhe këtu më vjen ndërmend një ngjarje që unë e kam shumë për zemër dhe e them shpesh herë. Ndoshta në vitin 1972 ose nëse gaboj nuk ka hiç rëndësi. Kryemyftiu i Sirisë aso kohe viziton homologun e tij aso kohe në Arabinë Saudite. Dhe ke parasysh Sheikh Ahmed Keftaru dhe Sheikh Ibn Baz, ato dy njerëz të mëdhenj të kohës që bashkohen me njëri tjetrin. Dhe duket gati gati e paimagjinueshme. Por është e imagjinueshme edhe përtej saj. Dhe Sheikh Ibn Baz i thotë kryemyftiut të Sirisë, i thotë hirësi unë kam dëgju për ju dy lajme kontradiktore. Thonë për ju se jeni sufi, e thonë për ju se jeni selefi. Edhe ato dyja nuk bashkohen. Kryemyftiu që me sa kam pa dhe me sa kam lexu, nuk kam pa njeri ma të urtë edhe ma vizionar edhe ma të vëmendshëm se sa ai zotni, i thotë duke buzëqesh, thotë unë i kam bashku të dyja. Që do të thotë se nëse sufizmi edhe në parantezë hoxha rahmet pastë thërriste drejt largimit dhe distancimit nga emërtesat. Nëse sufizmi është përkushtimi për të eduku nefsin, për të shtu dashninë e Allahut Azza wa Jall, dashninë për pejgamberin alayhi salatu wasalam, me e shtu dhikrin e Allahut Azza wa Jall, me kenë njeri i moralshëm, me kenë njeri i sjellshëm, edhe thuj pa fund. E të gjithë ne jemi sufi. E nëse selefizmi në thelb është me ndjek pejgamberin alayhi salatu wasalam, me shku pas dijes, me, me shku pas argumentit, me shku pas gjurmëve të sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, me u kap pas gjanave thelbësore në fe, të gjithë ne jemi selefi. Mirëpo, a nuk është koha që me e jetu islamin dhe me e lexu islamin nga aty ku Zoti i gjithësisë don nga gjithsecili prej nesh larg emërtesave që gjithsesi krijojnë ndarje dhe përçarje në mesin e njerëzve? Sepse në momentin që unë do t'ju them ju në këto momente, unë Muhamed Zhytari jam sufi, oh, dikush do të thotë, primën? Ose nëse do t'ju them unë jam selefi, dikush do të thotë, e, po ky paska mjekrën e vogël. E në fakt, ne kemi nevojë që sot pas këtyne 35 viteve, me menu paksa ndryshe të dashurit e mi. Dhe me pa veten se ku jemi me islamin tonë, në islamin tonë, si bashkësi vlerash. Dhe mos me leju, sot pas 35 vitesh, që energji të shumta që ne posedojmë, me na shku dam të përçarë e të ndarë e gjithsecili në një qoshk e një nënhije e në një përkatësi të mbrendshme a të jashtme, si për të thanë e rëndësishme është që unë vegjetoj dhe nuk ka rëndësi se ça vjen mrapa. Ne në fakt nuk jemi thirrë dhe nuk kemi ardhë për të vegjetu. Ne me këtë islam jemi ftu dhe kemi ardhë për të jetu me kry nalt dhe për të zhvillu të mirën tonë, kudo që jemi dhe përpara gjithkujt. Ne nuk kemi komplekse, ne nuk kemi asnjë problem për të komuniku me askënd dhe kudo qoftë dhe sido qoftë. Pse? Sepse ajo çfarë majmë në vetvete prej trashëgimisë së të parëve tanë, e prej këtij islami me cilin Allah Azza wa Jall na ka begatu, na ban që me kenë në pozitat ma të nalta edhe me kenë kryenalt përpara gjithkujt. Mirëpo, në pozitën e atij që këtu ka një vëlla, e këtu ka një motër, e këtu ka një tjetër, atje ka një tjetër, mirëpo që shpesh edhe heziton me i dhanë selam, sepse do ta marrin apo jo selamin, ai në të shumtën e rasteve nuk ka kurajo me e majtë kryt nalt. Dhe ne nuk jemi shoqëni dhe komunitet për ta majtë kryt ult. Dhe ne duhet ndahemi nga të gjitha politikat, dhe nga të gjitha strategjitë e kujtdo qoftë, që na don me kry poshtë. Duhet me u angazhu rregullatorët në mesin tonë, ma të urtët e ma të pjekunit në mesin tonë, për me vendos një ekuilibër, sepse përndryshe, do të kalojnë vite, do të kalojnë vite, e kam frikë se Allah subhanahu wa ta'ala nuk lejon që ne me vazhdu kështu ma shumë. Se edhe përpara nesh, përpara 67-ës, ka pas njerëz që, po të lexosh në historinë e tyne, do të gjesh shenja dhe detaje që thu, o vlla, ça është kjo? Dhe pse është kjo? Dhe si ka mundësi që në këtë realitet ku është filani dhe filani, të ekzistojë edhe kjo dhe kjo? Thuj, tamam si sot, si ka mundësi që në një realitet ku është filani dhe filani, të ndodhë edhe kështu, siç ndodh me ne? Do të thotë që ne kemi nevojë urgjente të çlirohemi nga ky rrugëtim e nga çdo rrugëtim sektar e fanatik i verbër e të kthehemi tek origjina e besimit dhe e fesë. Dhe nuk jemi vonë. Akoma ka ngelur ndonjë qime e zezë në fytyrën tonë. Akoma nuk jemi zbardhur plotësisht. Dhe besoj se kjo është shenjë nga Allahu Azza wa Jall, që jemi akoma në kohë për mos me u korit. Drita që nuk shuhet. Thotë doktor Feridi dhe me të drejtë. Juriduna en jutfiu nur Allahi bi efwahihim. Ata duan ta shuajnë fenë e Allahut me gjuhët e tyne. Dikush me kalemin e tij, dikush me rrjetet e tij sociale, dikush me mediat e tij, dikush Leni njerëzit. Leni njerëzit në botën e tyne dhe në çoroditjen e tyne. Leni, leni. Por ejani të merremi me veten tonë, me familjen tonë, me organizimet tona. Unë shoh se shumë prej vëllezërve humbin kohë, sidomos në rrjete sociale, duke u përballë me fantazma të së sotmes. Ky tha, ky shkroi, ka ba një roman, ky ka ba një kështu, ka ba një ashtu, edhe, edhe. Ne nuk ka mundësi dhe nuk duhet dhe nuk duhet me leju vetes. Me u kthy në promovues të antivlerave, apo të diçkaje që ne nuk na përket dhe nuk jemi të saj, dhe nuk e duam atë. Ne do të bëhemi promotor, promovues të vlerave tona, të mirësive me të cilat Allah Azza wa Jall na ka begatu. Dhe energjitë që Zoti na i ka dhënë me i vendos në shërbim të asaj për cilën Allah Azza wa Jall është razi. E po shohim në jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Më thoni, sa është marrë pejgamberi alayhi salatu wasalam me sa e sa prej atyre që angazhoheshin ditë natë kundër tij. Një ajet kuranor inna ne të kemi mbrojt edhe edhe kemi heq barrat e atyre që tallen me ty. Inna kefejnake el mustehziin. U mbyll meseleja. Allah subhanahu wa taala na thotë edhe neve sot, ecni përpara dhe këto merrem unë me ato. Ju shikoni bashkësinë tuaj, vlerat tuaja, a çfarë promovoni çdo ditë dhe bani në mënyrën më të mirë të mundshme. Të dashtun dhe të shtrenjtë. Pas 35 vitesh, mendoj se sfida e jonë është leximi i drejtë, jo emocional dhe jo tekanjoz i islamit, kuptimi i tij dhe përpjekja me urtësi për ta përhapur kudo, me këdo, pa asnjë lloj kompleksi. Çuditërisht, disa vëllazën në ligjërime të ndryshme e nin duhmen e kompleksit, sidomos përpara dikujt që nuk është i familjes. Pse? Hajr inshallah. Çka ka ndodhur? Pse komplekse? Pse frika? Pse hezitimi? Por kujdes. Ti mundesh me fol edhe mundesh me prezantu edhe mundesh me ra edhe në rrjetën e dikujt që don me të keqpërdor. Por nëse thirrësi islam, prijësi fetar, imami, hoxha, teologu, hatibi, vaizi, ku di unë prej këtyre emërtimeve, është njeri i aftë për t'u përballë me sfidat e kohës, njeri që nuk e ka myll marrëdhënien me dijen, me përkushtimin e me leximin, me marrjen e një certifikate para dhjetra viteve, nëse është njeri që ecë me hapin e kohës, edhe i ka krahët e fortë edhe të ngrohtë me shokët e tij dhe kolegët e tij, sa mali i Taraboshit me kenë, ata që dun ta hedhin në grackë nuk e hedhin dot. Taraboshi është një mal i madh atje në Shkodër, si të them Korabi me kenë se e kam edhe një vëlla shumë të dashur me emrin e atij malit të madh. Hm? Aty këtu ka një mani për të lexuar në jetën e shumë prej emrave të nderuar nga e shkuara, duke u ndalur vetëm tek një detaj, burgosja. Filani prej hoxhallarëve, dijetarëve të mëdhenj, është burgos, është torturu, ky në burg, ai në burg, ky në burg, ai në burg. Dhe bëhet burgu, çuditërisht, si kryefjalë e krejt ligjërimeve dhe aktivitetit tonë. Në fakt, ne nuk duhet të fokusohemi tek përplasja, por tek thirrja për të ndrequr, për të ndërtuar, jo thjesht thirrja për t'u bërë njerëz të mirë. Sepse nana e jonë Hazreti Aishe e pyeti pejgamberin alayhi salatu wasalam, a mund të na kaplojë ndëshkimi i Allahut ndërkohë që në mesin tonë ka njerëz të mirë? Tha po, kur të shtohet e keqja. Dhe kë idha kathura al-khabath. Dhe kjo të shpie mrapa në kohë tek dy pejgamberë të mëdhenj, tek një popull, njësoj si ne, tek Beni Israilët, që disa e kanë qefin e tyne thjesht me lexu edhe me rrëfy për Beni Israilët, si me kënë tu thanë, ja, ata, të zinjtë e kohës. Jo, vlla, kjo është për të thënë, ti mos u bën i ziu i kohës. Ti mos u bën Beni Israil. Se në disa realitete ne ja kemi kalu Beni Israilëve. Në, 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 në ato veset edhe, edhe e, detajet e jetës dhe sjelljes së tyre. Hm? Disa ndalen tek përplasja, ndërkohë që ne jemi të ftuar për të qenë rregullator. A ka salihun njerëz të mirë? Po. A duhet me pas? Po. A ka muslihun? A ka rregullator? Kjo pikëpyetje. Dhe kjo është e vështirë. Me kenë rregullator, domethanë, me largu mallkimet e Zotit nga realiteti jonë. Kanu la jetenahawna an munkarin fa'aluhu. Ata nuk kishin kurajo me nalu njëni tjetrin nga e keqja që bahej në vazhdimësi. E, thot dikush, edhe që domethanë, edhe që domethanë, janë grindje në xhami, edhe që. Ka ndodhë kështu kështu, edhe që për më duhet mu. A po shkoj pim një kafe edhe që rrallash. Hmm. Kur nuk kemi kurajon për të korrigju dhe për të ndreq atë çfarë është prish dhe vazhdon të prishet. Dhe energjitë tona i fokusojmë ku nuk duhet, patjetër që e keqja do të vazhdojë të përhapet e të përhapet, dhe Zoti na rujt nga ajo që vjen e, sipas rregullave që Zoti ka vendosur në këtë gjithësi. Të dashtun dhe të shtrejtë. Ne jemi të ftuam drejt një ajeti kuranor ku Allahu subhanahu wa taala urdhëron dhe thotë: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Me bashkëpunu për të mirë, në të mirë. Po si me bashkëpunu? Ti nuk je i tarikatit tim. Ti nuk je i medhhebit tim. Ai nuk është i uh, formimit tim, si me bashkëpunu unë me atë? Ose unë du me bashkëpunu me atë, po ai nuk më pranon mu, ai më paragjykon mu. Këtu është roli i menjëhershëm dhe shumë i vonum i rregullatorëve në mesin tonë. Këtu duhet patjetër që elita e prijësve tanë fetare, hoxhallarëve, mendimtarëve, e lexuesve të pjekur me kenë bashkë, me bashkëpunu për të rregullu sa sa të jetë e mujtun atë çfarë është prish dhe vazhdon të prishet në realitetet tona islame shqiptare. El muslimu ehul muslim, thotë pejgamberi alejhi salatu wasalam. Krejt ju e dini, muslimani është vëllai i muslimanit. Edhe nuk i bën padrejtësi. Tashti, unë po ju lexoj këto pjesë dhe ti mbylli sytë për pak edhe mendo se çfarë impakti ka ky hadith në shumicën prej realiteteve tona. Muslimani është vëllai i muslimanit, nuk i bën padrejtësi. Nuk e poshtnon, nuk e përgënjeshtron, nuk e nënçmon. Vazhdon, vazhdon. Dhe bën me shenjë nga zemra tri herë, ore rregulloni zemrat. Ore rregulloni zemrat, se shumë e thjeshtë me fol, shumë e shumë hadithe. Mirëpo, është shumë e vështirë me lexu një ajet kuranor. Methelu ledhine humilu teurate thumme lem jahmiluha. Ata që Allah azze ue xhel ju la amanet dhe ja ngarkoi leximin e librit të shenjtë, Teuratin. Dhe ata nuk e majtën amanetin. Mirëpo u mburrën me dijen, u mburrën me kemethelil himar. Si shembull një gomari me sepete të mushuna me libra. Në vend të Teuratit vendos Kur'anin. Edhe në vend të methelul ledhine humilu vendos veten tande, shoqërinë tonë. Kjo është sprovë. Është sprovë. Dhe nuk është sprovë për të tregu unë me gisht edhe ju me gisht. Jo. Kjo është sprovë për të pas kurajon me e pa të vërtetën dhe me u përball me të. Pa asnjë lloj kompromisi. Prandaj pyetja që du të bëj duke marrë kthesën e përfundimit të asaj çfarë kam përgatit me e thanë përpara zotnisë tuj, është a jemi ne musliman? Me të vërtetë, a jemi ne musliman? Sa jemi ne musliman? Edhe cila është cilësia e islamit tonë? Çfarë islami jetojmë ne dhe promovojmë ne dhe dëshmojmë ne dhe përhapim ne në mesin e njerëzve? Kjo është pyetje. Dhe kur 35 vite pas atij fjalimi të madh dhe asaj ngjarje të jashtëzakonshme në qytetin e Shkodrës e nëpërmjet saj edhe në mbarë Shqipërinë. Ka sot shoqata për pajtimin e familjeve në prag divorci. Profesori jonë po thoshte që në Damask kemi një shoqatë të tillë dhe unë jam president nderi i asaj dhe kemi pajtu me dhjetra, me qindra familje në prag të divorcit. Ndoshta pas 35 vitesh është koha që elitat e urta të muslimanëve të vendit të mblidhen për të shpëtu familjen tonë nga humnera e divorcit, a nga humnerat e divorcit dhe përkatësive skllavëruese. E ardhmja, patjetër, është e islamit, por një islam që duhet të kalojë patjetër nëpërmjet disa filtrave. Dhe kur them një islam që duhet të kalojë nëpërmjet filtrave, sjellja e muslimanëve, komunikimi i tyre me njëri tjetrin, marrëdhënia e tyre me njëri tjetrin. Përndryshe, Allah Azza wa Jall e ka mundësinë me ndrru. Thotë në Kur'anin famëlartë, nëse ju i ktheni shpinën, jestebdil qauman ghayrakum. Ka plot. Thumma la jekunu emthalekum, dhe nuk janë si ju, nuk do të jenë si ju. Po topi është për fushën tonë, edhe mundësia është me jetu me faqe të bardhë, me krenari dhe me e mbyll me faqe të bardhë. Allahu na baftë prej atyne që jetojnë, veprojnë dhe largohen nga kjo botë me faqe të bardhë dhe na bën me jetu në hijen e dashnisë së tij e me pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam e me na ba të gjithëve nasib Pasi të jemi largu nga kjo botë, e pasi të jetë ba ringjallja, me pi nga dora e tij sallallahu alaihi wasallam, qoftë edhe një hurth pas së cilit nuk ka ma etje. Allahu ju dashtë, ju begatoftë, ishte nder për mua dhe kënaqësi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.